Federico Bernaka, general brigade dhe zëvendës komandant i forcës së NATO-s në Kosovë në kuadër të forumit ballkanik të Budapestit që organizohet nga Instituti i Hungarisë për çështje ndërkombëtare, dërgoi një mesazh të qartë për të gjithë ata që mendojnë se mund ta sulmojnë KFOR-in edhe një herë dhe të kalojnë pa u ndëshkuar. Nëse dikush dëshiron të ngatërrohet me pjesëtarët tan, do të ketë punë me të gjithë organizatën ushtarake më të fuqishme në tokë, deklaroi generali italian, duke kujtuar sulmin e dhunshëm të protestuesve serb në maj të vitit të kaluar në Zveçan, komunë e banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës, ku u lënduan rënd 10 ushtarë të KFOR-it. Bernaka ndër të tjera theksoi se lufta në Ukrainë shkaktoi kërcënime të rënda të sigurisë në Ballkanin Perëndimor, përfshirë Kosovën, duke përkeqësuar gjithashtu edhe situatën nëpërmjet promovimit të lajmeve të rreme dhe krijimit të një vakumi social dhe politik që mund të shfrytëzohet nga faktori racional ose emocional, veçanërisht në Bosnjë-Hercegovinë. Nuk mund të ketë zgjidhje ushtarake për problemet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, vetëm përmes diplomacisë dhe dialogut të udhëhequr nga Bashkimi Evropian, problemet mund të zgjidhen përgjithmonë. Nënvizoi ndër të tjera generali italian, duke shtuar se kjo nuk do të thotë që KFOR-i të mos i mbajë syt hapur 24/7 në çdo cep të territorit të Kosovës.